Goca, si shihet situata në përgjithësi, çfarë mund të presim uh, këtë të shtunë? Kush mund të dalë nga djem se jemi drejt fundit. Uh, Tani del me thënë drejtën. Kur kë doni ju? Të gjithë çunat, të gjithë çunat. Po, jo, jo. Jo, Rogerti jo. dua të dali, po Tanin besoj. Jo, se do na mërzitet Lea. Po pse nuk nuk del Angelo? Del Angelo më çë se na jo, habitët. Angelo aty dhe ikën Tani, del Angelo si më i bukuri. Unë edhe unë mendoj që jo Angelo. Angelo është personazh okay, por Tani është po prodhon meme tani. Angelo me është pozitiv. Rogertin zihen bashkë, kapen. Po edhe dje për shembull i pash që po rrinin bashkë gjatë publicitetit. Goxha. Edhe Rogerti iku ul afër Angelos dhe Angelo nuk lëvizi. Edhe shoqëroi te dera Angelo, është nga këta tipat që zihet zihet po pastaj po hajde. Po mirë se Kush e ka derën hapur nga këta djemtë? Unë votoj Angelon. Angelon. Kështu që shohim. Ti thua Tanin. Nëse del Tani ah. protestë. Do të them protestë. Jera dhe Lei. Jo, në studio të Top Channel në Kashar. Por nuk do doja dilte Tani. Jo, as unë herët për Tanin. Një mendim. Okej. Është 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 herët për Tanin. Është herët për Tanin. Është ditëlindja 72-shit do blaq. Tani ka shumë Tana të tjerë për të dalë. Po është herët për Tanin. Okej, Anton. Zoti i Sa njerëz të 72-shit keni parë sot rrugës? Sa negativ Antoni. Nuk është negativ, mos e akuzoni. Kur thua cute për Tanin, duhet të themi edhe për Anton. A pra, se dhe unë i 72-shit jam në shpirt. Je shumë cute Anton. Deri diku. Deri kur nuk shkon Tek Atje. Zot na fal. Në Zot na fal. Mundohem. Goca, shumë faleminderit, u kënaqëm edhe sot. Ne do mbetemi në kontakt herë pas here, do kemi ngjarje o Zot, domethënë, nuk e di se sa, unë ndjej që kjo e shtunë do të jetë akoma dhe më flakë.